مشتاق جنبي سو تاني ريت بوم بيسينش فرقا فا الملك مرضى مواش بيردين ما مرمى الملك مرضى مواش بيردين ما مرمى جيت فاميليا ينتبو شهادة بين لم قيتو مثل شيطاني من مشكلو ويس غازات سر كمبشلو مثل شيطاني من مشكلو ويس غازات سر كمبشلو متاش جوها اموتا روبي اقوم كبا ريما فندي تشفم دال ستمي بتنشل ريما فندي تشفم Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu ne falendrojmë, atë e madhrojmë dhe për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavat dhe selamet i dërgojmë i Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, familjen e ti, shokët e ti dhe gjithë besimtartë që ndjekin rrugën e tyre deri ditën e kiametit. Fushata e radhës e profilit aje musliman konfirmo është vdekja. Vdekja e vërteta absolute me të cilën balafaqot i mbar njerëzimi. Vdekja të cilës nuk arritën të ikin faraonët, e si mund të ikish ti? Nuk arritën të ikin mjekët, e si mund të ikish ti? Nuk mund të ikin pasanikt, e si mund të ikish ti? Nuk arritën të ikin pejgamberët, e si mund të ikish ti? Pra vdekja i ka plej faraonët, i ka plej tiranët, i ka plej pasurit, i ka plej mjekët, i ka plej të mirët, i ka pluj për nga mërët edhe ka me nga ka pluj edhe neve. Për jeta e ka një fillim dhe e ka një mbarim. Dhe këtë në e tërkon shumë qartë Allahu Dhu Gjelal në Kur'anin fa më madh në surën e pushtetit dhe mbretëris ku thot te bara kelledhi biedihi il mulku wa hua ala kulli shein qadir i bekuar qoftë Allahu që ndorën e ti është i gjithë pushtetit dhe a është i gjithë mundshmi. Me çka e manifeston Allahu këtë pushtet dhe mbretëri, alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahu është ai që krijoi vdekjen dhe jetën që të sprovon njerëzit kush prej tyre më mirë do të vepron. Por dalin në shesh tre porosi. Pushteti absolut i takon vetëm Allahut. Allahu e manifeston këtë pushtet me vdekjen dhe jetën dhe pastaj tregon se qëllimi i krijimit të jetës dhe njerëzit është gara që duhet bën ata me zvete, kush për tyre më mirë ka me punu. Andaj vdekja është një moment që kur të fillon të mendojsh ndalësh nga e keqa, ndalësh nga mëkati, ndalësh nga zulumi, ndalësh nga hilja, ndalësh nga shumë vepra që bëjnë dham edhe prishin jetën në këtë botë. Për këtë shkak, Allahu Dhu Gjelal të regon se çdo njeri ka për të shiju vdekjen. Nuk ka mundësi dikush me të pavdekë dhe na jemi dëshmitar të kësaj fjale të Zotit se na nuk kemi arrit që dikush jeton 10.000 vjetë deri sot. Të gjithë që kanë jetuar, kanë vdekur. Andaj Allahu Dhu Gjelal në Kur'an thotë kullu nefsin dha iqatul maut, çdo njeri ka për të shiju vdekjen. Edhe shpirti i ti ka për të dal nga trupi i ti dhe për shku të Zotit vetë që e ka kriju. Dhe kjo vjen në kohën që Allahu e ka caktu. Nuk vjen në momentet kur do në ti. Se ka momente të vështirë në jetë që i takon njeriu dhe ai dëshiron vdekje, po nuk i vjen vdekja. Dhe për këtë shkak, Allahu në Kur'an thot, fi dha gja e gjelohum, fela jes të këdimu në saaten, wala jes të akhirun. Dhe kur të vjen momenti i vdekjes,
nuk vanohet nga koha e as nuk vjen para kohe. Pra vjen në momentin kur Allahu don, jo kur don ti. Ki dhimbjet mëdha, s'mund t'i durosh dhe dëshiron vdekjen nuk vjen, vjen atë kur Allahu don. Andaj bën garën vepra të mira. Dhe duke i folë të fjalë, të ajete dhe këto hadithe, kujtohet porosia e madhe që e ka dhënë Imam Shafiu rahimullahu taala, si këshill njerëzimit. O njeri, kur ti linde duke qajt, njerëzit për rreth teje qesheshin nga gëzimi që ti dolën dritë. Dhe bë punë të mira, që në momentin kur ti shkosh te Zoti, ti jesh i gëzuar kur të tjerët qajnë për rreth teje nga mërzia që ti undave nga kjo jetë. Imam Shafiu rahimullahu taala me këtë porosi dhe këshill, me këtë poezi, jep një mesazh të madh se ti vjen dynjë qan, njerëzit qeshen dhe gëzohen. Shkon nga dynjaja, njerëzit qajnë dhe mërziten, por ti je i gëzuar në atë moment kur shkon te Allahu i pajisur me vepra të mira dhe vepra që me to është i kënaqur Allahu subhanahu wa taala. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpesh ja përkujton të besimtarve vdekjen dhe thonë të udhkuru hadim e ledhat, kujtoje një shpesh shkatruesin e knasive. Se njëri ju habitet knasit e jetës, të mirat e jetës, lezetet e jetës, të halalë dhe në harame, andaj kujtoje vdekjen. Ajo që shtin të bësh i matun, të bësh i përmbajtun, dhe të punojsh për jetën pas vdekjes, të punojsh për ditën kur dalish para Allahut dhe do të logaritën vepat tona, qofshin ato të mira apo të këshia, qofshin ato të vogla apo të mëdha, që thot Allahu dhu gjelal, men ja'mel, mithkale, dharratin, khejren, jara, ku shbën se një grimë sa atomi vepra të mira ka për t'i po, dhe ku shbën se një grimë sa atomi të veprave të qia ka për t'i po. Andaj ta kujtojmë vdekjen, me përfundimin e viteve, të kujtojmë edhe përfundimin e ymrit, përfundimin e jetës, dhe na çdo ditë përcjellim dikan vareza, shkojmë vafalim namazin e gjenazës, shkojmë ishtim në dhe, a nuk është kjo këshill për ne? A nuk duhet jetë kjo për kujtim për ne, që kjo jeta ka fund, andaj i pasuri është ai që ka vepra të mira, ai që është i pasur me vepra të mira, dhe i varfur është ai që është i varfur nga veprat e mira. Jo ai që ka shumë pasuri, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, të vdekurin e përcjellin ndër të varrezat pasuria e tij, familja e tij dhe veprat e mira, pasuria dhe familja kthehen prapë vetëm veprat e tija meten me të. Andaj ta kujtojmë vdekjen për të na rregulluar jetën. Të kujtojmë vdekjen për të larguar nga veset, të kujtojmë vdekjen për të na dhënë motiv që shfrytëzojmë çdo ditë, çdo çast, çdo orë që kemi në disponim në vepra me të cilat është i kënaqur Allahu dhe të cilat janë në shërbimin dhe të mirën tonë personale, të familjes tonë dhe popullit ku gjendet dhe vepron. Allahun e lutim në përfundim të mirë, në vdekje në vepra të mira, në vdekje pas pendimit të sinqert dhe të fitojmë kënaqësinë Allahut në dunjë dhe në ahiret. Zoti ju shpëlbojë dhe selamun alejkum ورحمه الله وبركاته.